Një i vdekur dhe 6 plagosur është bilanci aksidentit të ndodhur të shtunën në rrugën e kombit. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 7 të mëngjesit në afërsitë të Vinlotit. Një makinë tip Opel nga Kosova që udhëtonte në drejtim të Shëngjinit është përplasur me një makinë tip Benz e cila udhëtonte drejt Rrëshenit. E si rezultati i përplasjes ka humbur jetën 64-vjeçari Gani Fida. Ndërkohë, 6 personat e plagosur janë dërguar drejt Tiranës për të marrë ndihmë mjekësore. Burime pranë policisë bëjnë të titur se shkaki i aksidentit tragjik ka qenë shpejtësia e madhe e mjeteve.